Infrastruktura rrugore është një çështje e trajtuar shpesh në kronikat e televizionit Adrianet. Sot me kamerën tonë jemi ndalur në rrugën e quajtur Isuf Fera. Siç mund ta shihni nga pamjet, këtu gjithçka lë për të dëshiruar. Trotuaret të shkatëruara, rruga në gjithë gjatësinë e saj me gropa dhe nga ana tjetër plera të hedhura kudo, është panorama që paraqitet në një ditë të zakonshme në këtë rrugë. Kjo është një nga shumë rrugët dytësore në qytetin bregdetar të Durrësit, jo shumë larg qendrës së qytetit, por veç emrit ajo nuk ka asgjë të përbashkët me një rrugë normale qyteti. Ajo qëndron shumë larg ëndrrës së një zone të banuar me hapësira publike, trotuare, ndriçim e të tjera. Banorët që jetojnë këtu prej vitesh kujtojnë këtë rrugë dhe gjendjen aktuale padyshim që u shkakton probleme. Drejtues mjetesh, por dhe këmbësor, shprehen se gjendja e rrugës dhe infrastruktura në të gjithë këtë rrugë është kthyer në problematik ditë për ta. Faqja zez, me gropa, që me ndër është prishur, asë lloj investimi se shbërë. Flasë për mjetë e pengon, për vajtër në kam pengon, qatë tha mund të ashtë të, kjo u patë njësë njëherë në fillim kërë e mori vajgjushe, po shtetit të ashtë njëherë është ka njësë më kejtë s'ka ku shkonë. Jo vetëm lagje jonë, për gjithë Durrësi, edhe qendra. Rruga cop-cop ke frikë me hecë në komjë me makinë. A me bicikletë, që me thonë, shifni vetë. Për sa kohë është vazhdo këtë gjendje? Po kjo ka qysh në 19-91 që rrugullu dhe së zhvo dorë më. Kjo rruga ka ko pa u riparuar, u bët pita dhe kam banori vjetër këtu dhe mendoj se do të rrugullu sa më parë. Nuk e di që të bëj bashkia, po kam i mendim që do të rrugullu sa më parë kjo rruga. Jam shumë banori vjetër, po kam gjerë të vjetë kjo lagje. Ja, ka qenë, një kur është rrugullu edhe ma mirë, po kusë vetë ndorë, do ma di që do kostumat, zë gjo. Dhe pse gjendja e rrugës sot, fletë, banorët kujtojnë se premtimet për ndërtimin e saj nuk kanë munguar ndër vite, por që janë haruar shpejt. Nga ana tjetër është premtuar ndo njëherë që do bëhet? Po, tjetër, kur ishin zgjedhjet, para zgjedhjet, tha do bëhet. Edhe, kështu që s'ka asë nërmen mu bëhet. Nuk marë pjesë në të përfushatër, po di që jave premtime, po i këta pa premtime dhe të tjera shumë. Me shumë problematika, mes papastërtis, ujt, gropave dhe baltës, kjo është gjendja e rrugës që për fatë të keqë nuk është e vetmja në Durrës, në qytetin e dytë më të rëndësishëm të vendit.